Rolling Hills. Të gjithë bien dakord që ky është kompleksi vilave më i bukur në Tiranë. Me 130 vila, njëra më e bukur nga tjetra, ky është vendi i preferuar i jetesës për çdo që i ka mundësi. Nëse e duke menduar për një vilë, mos shko më larg. Pasi të kesh vizituar Rolling Hills, nuk do të hyj asgjë tjetër në sy. Gjendet ambienti i gatimit dhe i ngarkes. Këtu në mes është menduar një ishull i gatimit dhe mobilje dhe të mirarit të rrë. Pamja është pa diskutim fantastike nga çdo anë e kësaj. Sa do e madhe tjeta jo. Në dy partime të mbyllura, njëri për ty dhe tjetri për bashkëshortet.